Mirëmëngjes të gjithëve vëllezër dhe motra, jemi të gëzuar sot, jemi mbledhur për të adhuruar dhe për të lavdëruar Perëndin ton. Të ëntën, në datën 10 është festa e ngritjes së Zotit ton Jezu Krisht. Dhe sot do të përqendrohet mesha shërbesa pra te ngritja e Zotit ton Jezus në qiell. Është një psalm që përshkruan një profeci për ngritjen e Zotit ton Jezu Krisht dhe është psalmi 110. Psalmi 110 në Biblia tona. Zoti i thot zotërisime, ullu në të djathën time, derisa ti bëj armit e tu stol të këmbëve të tua. Zoti do të ashtri nga Sioni skeptrin e fuqisë të sate. A i sundon në mes të armiqve të tu. Populli do të afrohet vullnetarisht ditën e pushtetit tënë. Në madhështinë e shenjtërisë, nga gjiri i agimit, ti do të kesh vesën e rinisë sate. Zoti është betuar dhe nuk do të pendohet. Ti je prift për jetë, si pas urdit të Melcikedekut. Zoti është në të djathën tënde. A i ka për të zhdukur disa mbretët ditën e zemërimit të ti. A i do të gjikoj kombet, do t'i mbush me kufoma dhe do të zhduk qeveritarët e pjesës më të madhe të tokës. Rrugës do t'pi uj nga përoj dhe si pasoj do të ngrej kokën. Të kipë sanë shikojmë që Davidi tregon për Jezusin që ai është Perëndi, vargu njëra e thot, Zoti i thot zotërisë tim, ullu në të djathën time, dersa të bëj armit e tu, stol të këmve të tua. Pra Jezusi është i ullu në të djathën e Perëndis, kur ai ngrit në qiell, ai u ullu në të djathën e Perëndis. Të vargu dy, shikojmë për vëndin, fletë për vëndin, pacarësit e ti do të jenë fuqishëm, Zoti do të shtri nga Sioni skeptrin e fuqisate pra, Izraeli pra, na fletë për vëndin dhe për popullin që i shërbem pra. Populli do të afrohet vullnetarisht ditën e pushtetit tënë, fletë për shërbëtorët e Zoti, fletë për popullin e Perëndisë, cili është fituar me gjakun e çmuar të Krishtit. Ne do t'i shërbejmë ati kur do jemi në prezencë bashku me Krishtin. Do t'adhurojmë dhe do të lavdërojmë emrin e ti. Fletë gjithashtu tek vargu 4, na fletë për priftërimin e Jezusit. Ti je prift për jetë si pasurdi të Melcikedekut. Krishti është kryeprifti in. Çfarë bënte kryeprifti? Ndërmjetësonte tek Perëndia. Ishte përfaqësues si populli që ndërmjetësonte tek Perëndia. Këtë bën Krishti pra. Ai tani është i ulur në fronin e Perëndis, në të djathë të Perëndisat, dhe ndërmjetëson për ne, lutet për ne, është avokati ynë. A i është gjykatës e katërta. A i do kthehet, na premton fjale ti, dhe do të gjykoj kombet, të vargu 6. A i do të gjykoj kombet, do të gjykoj kombet pra. Dhe 5, a i është luftëtar, fitimtar, të vargje 6 dhe 7. Thot kombet do të gjykoj. Pyetja është po Shqipëria jonë. Si do të gjykojet nga Jezu Krishti? Letë lutem. A ti dashur, ne të falenderojmë për fjallën tënde, o Zot. Ne të falenderojmë sepse Jezusi u ngrit në qiell dhe ai tha që unë po shkoj të përgatis vend për juve. Dhe ai dërgoj frymën e shenjtë më pas, që ne të bëhemi dëshimtarët e tua, o Zot. Në familje tona, në punët tona, në lagjen tonë, në qytetin tonë, në kombin tonë dhe në mbar botën, o Zot. Ne të falenderojmë sepse Krishti do të kthehet përsëri dhe do të gjykojë botën. Lutem për kombin tonë, o Zot, për Shqipërinë, o Perëndi. Shqipëria një komb biblik, o Zot, që Pali na thotë që predikova Ungjillin nga Jeruzalemi deri në Iliri. Në mrekulli dhe shenja, o Zot. Lutem që fjala jote të pushtoj këtë komb, o Zot, dhe këtë komb të kthehet me gjithë zemrën e ti tek ti, o Perëndi. Vetëm ti, Jezus, ti je shpëtimtari, vetëm ti Jezus, ti je Zoti i këtij vendi, o Zot. Prandaj unë bekoj këtë kombo, Perëndi. Dhe lutem që sa më shumë shqiptar të jenë në mbretërinë tënde.
Në emrin e Krishtit, ne lutemi tani, o Zot, edhe për të shërbes ti ta bekosh, o Perëndi. Lutemi për vëllezrit e motrat që nuk janë këtu, o Zot, ti jesh pranë tyre, o Zot. Në emrin e Krishtit lutemi, amen. Dhe të fillojmë adhurimin me hymnin e parë. Zoto ata adhurojmë në Krisht, zgjedhur nga ti, si bi emrin të bekoj, pa të metë në shenjtëri. Biri dhe fryma e shenjtë, tre në një, unitetë, Perëndia është një Perëndi social që do marrëdhënie me njeriu, që do marrëdhënie me njeriu. Dhe Jezusi është rruga për të shkuar tek Perëndia. Por Jezusi është i ngritur lart dhe është në fronin e Perëndis. Prandaj le t'i japim lavdi këtë mëngjes. Ai është i ngritur, mbreti është ngritur shumë lart. Unë e lavdëroj. Ai është i ngritur, por gjithmonë i ngritur, emrin e tij e lavdëroj, sepse ai është Zot pra.
Mbreti është ngritur shumë lartë në fron, por ai na ka lënë fjalën e tij për ta adhuruar dhe për ta lavdëruar, por edhe fjalën e tij për t'u bindur pra. Zoti ka shkruar 10 urdhrime të cilat ja dha Mojsiut që t'i tregoi popullit të Izraelit se si duhet të eci në jetën e përditshme. Dhe këto 10 urdhrime vazhdojnë që nga koha e popullit të Izraelit që ishte në shkëtetir deri në ditën e sotme, derisa të largohemi në prezencën e Zotit. 10 urdhrimet që janë tek Eksodi kapitulli 20. Atëherë Perëndia shqiptoi tër këto fjalë duke thënë: Unë jam Zoti Perëndia it, që të nxori nga vendi i Egjiptit, nga shtëpia e skllavërisë. Nuk do të kesh perëndi të tjerë para meje. Nuk do të bësh skulptur ose shëmbulltyr të asnjë gjëje që ndodhet aty në qiej, ose këtu poshtë në tokë ose në ujëra në tokë. Nuk do të përkulesh para tyre dhe as do të shërbesh, sepse unë, Zoti, Perëndia it, jam një perëndi xheloz që dënon padrejtsinë e etërve mbi fëmijët e tyre deri në brezin e 34 të atyre që më urejnë. Dhe unë përdor dashamirësi për mira, për ata që më duan dhe që zbatojnë urdhrimet e mia. Nuk do ta përdorësh emrin e Zotit të Perëndisë tënd kot, sepse Zoti nuk do të lërë të pandëshkuar atë që përdor kot emrin e tij. Mbaje mend ditën e shtunë për ta shenjtëruar. Do të punosh 6 ditë, dhe në ato ditë do të bësh të gjithë punën tënde. Por dita e 7 është e shtuna, e shenjtë për Zotin Perëndin tënd. Nuk do të bësh në atë ditë asnjë punë, as ti, as biri yt, as bija jote, as shërbëtori yt, as shërbëtoria jote, as kafshët tua, as i huaji që ndodhet brenda portave të tua. Sepse në 6 ditë Zoti krijoi qiejin dhe tokën, detin dhe gjithçka që është në to. Te ditën e shtunë ai pushoi. Prandaj Zoti e ka bekuar ditën e Shabatit dhe ka shenjtëruar atë. Do të nderosh shatin tënd dhe nënën tënde, me qëllim që ditët e tua të jenë të gjata mbi tokën që Zoti, Perëndia i po të jep. Nuk do të vrasësh, nuk do të shkelësh besnikërim bashkëshortore, nuk do të vjedhësh, nuk do të bësh dëshmi të rreme kundër të afërmit tënd. Nuk do të dëshirosh shtëpinë të afërmit tënd, nuk do të dëshirosh gruan e të afërmit tënd, as shërbëtorin e tij, as shërbëtoren e tij, as lopën e tij, as gomarin e tij, as asgjë tjetër që është e të afërmit tënd. Ne duhet të bindemi fjalës së Perëndis dhe të nështrohemi vetëm Perëndis. Këtë thotë dhe hymni që vjen më pas. Duart i shtrij deri në mbretin ton. Ti e për Zotit si
Le të lutemi, vëllezër dhe motra, me lutjen që Zoti Jezu Krisht na ka mësuar. Aty ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullneti yt në tokë si në qiell. Bukën tonë të përditshme na jep neve sot, dhe na i fal fajet tona, ashtu si çua falim ne fajtorve tanë. Dhe mos lejo të bijem në tundim, por na çliro nga i ligu, sepse jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia për jetë. Amen. Amen. Si që ju thash, një vëllezër dhe motra, të ëjnëte në datën 10 është festa e ngritjes së Zotit tonë Jezu Krisht në qiell. Disa nga lajmërimet e kishës janë ditën e shtunë, fëmijët kanë takimin e tyre. Të ëjnëte kemi studimin biblik dhe lutjen e përbashkët në orën 5:30 mbasdite. Dhe fëmijët e shtunë në orën 5:30 mbasdite. Ndërsa të djelen që vjen me hirin e Perëndis, kemi filluar dishpullëzimin, kemi afërsisht një vit e gjysmë me 2 vjet Angelo, me vllain ton Angelo, dhe do të kemi shërbesën e pagëzimit të vllait ton Angelo të djelen që vjen. Do të vinë në kishë, do bëjmë shërbesën dhe më pas do bëjmë pagëzimin këtu tek plazhi i ri. Prandaj të djelen në mëngjes në orën 10:30 do të kemi shërbesën, ku mesazhi do të jetë pagëzimi, tema e pagëzimit. Dhe më pas shërbesën e pagëzimit me vllain ton Angelo që do të pagëzohet të djelen tjetër. A je në pritje të diçkaje? Ndoshta tani në sezonin e provimeve, maturantët presin notat që më pas të regjistrohen në degët e universiteteve që ata dëshirojnë. Ndoshta dikush tjetër pret një përgjigje për studime. Ndoshta dikush tjetër pret patentën që të marri. Dikush tjetër pret përgjigje për një punë. Një djalë pret punë e vajzës, është në pritje të përgjigjes. Na kujton pak dhe njerëzit kur largohen, na lën disa porosi. Dhe janë në pritje të përmbushjes së porosive që na kanë dhënë. Kur ishim të vegjel, babaj dhe maman kur shkonin në punë, më thoshin, kujdesu për vllajin tënd Gjergjin, që e në shkollë, kujdesu për të. Se ne jemi në punë dhe kur të kthehemi, të jeni të dy në shtëpi. A ka ndodhur ndonjëherë në jetën tënde që kjo pritja tënde të jetë e vështirë për ty? Disa presin pa brazgjë. Dhe dishepujt pristin nga Jezusi, po çfarë pristin? Pristin diçka që të çlironte nga pushtuesit romak. Ata nuk e pristin që Jezusi do të ngrihej në qiell. Dhe ata ishin të nguruar. Në qoftë se do të ishe një nga dishepujt, do ishe konfuz, ndoshta do ishe i zemëruar, ndoshta do ishe dëshimtar i ngjarjes së ngritjes së Jezusit. Ngritja e Zotit ton referohet tek Ungjin, por dhe tek libri veprave të apostullëve, që librin e veprave të apostullëve ka shkruar mjeku Luka. Te kapitulli 1, vargjet 8-11, na tregon atje për ngjarjen dhe historinë pra të ngritjes së Zotit ton Jezu Krisht. Veprat e apostullëve, kapitulli 1, vargjet 8-11. Ju do të merrni fuqi kur Fryma e Shenjtë do të vijë mbi ju, dhe do të bëheni dëshimtarët e mi në Jeruzalem dhe në gjithë Juden, në Samari dhe deri në skajin e Dheut. Mbasi i tha këto gjëra, ndërsa ata po e vështronin, u ngrit lart dhe një re e përfshiu dhe u ahoqi prej syve të tyre. Dhe
ata si po mbanin sytë ngulitur në qiell, ndërsa ai po largoje, ja di bura me roba të bardha ju paraqitën atyre dhe than: Bura Galileas, pse qëndroni e shikoni drejt qiellit? Ky Jezus që është marrë në qiell nga mesi juaj, do të kthehet në të njëjtën mënyrë me të cilën e keni parë të shkojë në qiell. Bura Galileas, pse qëndroni e shikoni drejt qiellit? 40 ditë pas ringjalljes së Zotit ton Jezu Krisht, është festa e ngritjes së Zotit ton Jezu Krisht në qiell. Ndërkohë që ata shikonin Jezusin të ngrihej në qiell, ndoshta kujtonin 3 vjet që ishin bashkë me të, në kohë të mira dhe në kohë të këqija. Krishti u kishte ndryshuar jetën e tyre. Ata nuk do të jenë më kur të njëjtë. Ata kaluan 40 ditë pas ringjalljes, ata kaluan ditë të pabesueshme me Jezusin. Jezu Krishti me ngritje në qiell tregon se është njeri. Do më thënë që ai jeton në një vënd, si çdo njeri ti jeton në Saran tani. Ta afërmit e tu ndoshta jetojnë në Greqi, ndoshta në Hollandë, në Anglië, në Amerikë, ose në një shtet tjetër. Këtu kemi dhe vllajin ton Festimi, i cili ka ardhur nga Gjermania. Dhe kemi midis nesh. Dhe gëzojemi që kemi së bashku me nën Mirjetën. Jezusi pra na trego me ngritje në qiell që është njeri, që jeton në qiell dhe ne nuk mund ta shohim. Por njëkohësisht është dhe Perëndi. Është i kudo pranishëm pra. Nuk ka kufi njerëzor. Dielli ku është? A është në qiell dielli? Por ama drita e tij depërton kudo. Në çdo gjallës, pra në çdo krijesë, drita e diellit depërton kudo. Kështu tha dhe Jezusi pra. Jezusi tha: "Mua më është dhënë çdo pushtet. Shkoni pra dhe bëni dishepuj. Dhe i pak zoni në emrin e Atit, të Birit dhe të Frymës së Shenjtë, dhe unë do të jem me ju në të gjitha ditët, deri në fund të kësaj bote." Deri në fund të kësaj bote. Jezusi na tregon me ngritjen e tij se kalon nga një botë vizive, kalon në një botë të padukshme. Nuk është mistike ngritja e Jezusit, sepse njerëzit e pan, dishepujt e pan. Ky është Perëndia im, Jezu Krishti. Ai është i madhërisëm. Por pse ishte e nevojshme ngritja e Jezusit, vëllezër dhe motra, në qiell? Sepse qiejt janë banesa e Jezusit. Nga qielli erdhi dhe lindi Jezusi. Lindi për të na shpëtuar duke vdekur në kryqin e Golgotës dhe u ringjall nga të vdekurit. Këtë na thotë tek Gjoni kapitulli 8. Pse ishte nevojshme ngritja e Jezusit? Sepse profecitë që ishin shkruar për të duhet të përmbusheshin. Pse ishte nevojshme ngritja e Jezusit në qiell? Sepse do të vinte pas ngritjes në qiell Fryma e Shenjtë, personi i tretë i Trinitetit të Perëndisë. Fryma e Shenjtë që vjen dhe banon në zemrën dhe në jetën e besimtarit. Ngritja në qiell është vazhdimi i veprës së Krishtit, përgatitur pra një vend për ne. Jezu Krishti në qiell është kryeprifti im, i cili dha jetën e tij për shlyerjen për mëkatet tona. Pra ne kemi tani një ndërmjetësues për ne në qiell, na thot tek Hebrejt kapitulli 8 pra. Kemi një kryeprift. Pse duhet ngritja e Jezusit në qiell? Sepse ai do kthehet përsëri të gjikojë botën. Të gjikojë kombet siç lexuam. Por para se të largohej,
ai në la porosi. Në la disa porosi, disa gjëra për ne. A i veprën e ti, misionin e ti, këtu në tokë e kreu, dhe e përmbushi në kryqin e Golgotës, kur tha, gjithçka u krije. Shpëtimi i njeriut nga mua u plotësua. Tani, gjithse cili mund të shkoj në përmjet pendimi dhe besimit tek personi dhe tek vepra e Krishtit dhe të shpëtojet. Katër mrekullitë e jetës e Jezusit janë ato që na inkurajojnë jetën tonë dhe zëmra tona. Është lidhja e ti nga virgjëresha, kryqëzimi, vdekja dhe ringjallja nga të vdekurit, ngritja në qiell dhe kthimi i dytë i Jezusit. Sipas traditës së Ungjillit, pra 20 ditë pas ringjalljes, Jezu Krishti u ngrit në qiell. Largimi i tij nga toka ishte në mënyrë të mrekullueshme, aqsa dhe lindja e tij që erdhi në mënyrë të mrekullueshme, kur ai la lavdinë e tij në qiell, na thot apostull Pali. Jezusi si person i dytë i Trinitetit të Perëndisë. Për kishën e Jezu Krishtit është shumë e rëndësishme ky eveniment historik, sepse hyri në kredën e besimit duke shpallur dhe duke u ngritur në qiell që ndroi në të djathatit. Për të arsye kisha e krishterë feston ngritjen e tij në qiell. Tema e librit të apostujve është vetë Krishti. Mjeti është kisha e tij, jemi ne. Kisha e tij, nuska e tij. Çdo të diel që ti vjen në kish për të adhuruar Perëndin, për të dëgjuar fjalën e tij, ti pret Krishtin, asja i takimi i dhëndrit me nusën. Forca është fryma e shenjtë, është personi i tretë i Perëndisë pra. Tema e librit është Jezu Krishti, mjeti është kisha dhe forca është personi i tretë, fryma i shenjtë pra. Cili është mesazhi dhe qëllimi i ngritjes së Zotit tonë Jezu Krishtit? E shkuara, Jezu Krishti do që ne të jemi dëshimtarët e ti. Qëfar tha Krishti? Ju do të merni të vargutet fuqi, kur frima e shenjtë do të vimbi ju dhe do të bëheni dëshimtarët e mi në Jeruzalem dhe në gjithë Juden, në Samari deri në skajin e Dheu. Jezu Krishti na ka dhënë një mandat, na ka dhënë një mision, vëllezër dhe motra, i cili duhet të përmbushet me vepra. Dhe këtë mision ja ka dhënë sot kishës. Kisha nuk është gjithë tjetër vese populli Perëndis, që jemi shtektarë në këtë botë. Jemi shtektarët e Perëndis. Ajo është lëvizja për të arritur deri në skajin e Dheut dhe për të lutur njerëzve që të pajtohen me Perëndin. Ky është misioni i kishës, që të dalim nga dërtesat, dhe të takojmë njerëzit dhe të shpallim ungjillin e mbretërisë së Perëndis. Që njerëzit të takojnë me Zotin e tyre. Ky është misioni i kishës dhe është mision eskatologjik, që do thot mbaron kur Krishti do kthehet. Jezusi na mëson se kur ungjilli i mbretërisë jetë predikuar në gjithë botën, na jep si fakt dhe si dëshmi për të gjitha kombet që atëhere do të vi fundi. Para 90-s, kur flisim për kometa Halley, thoshim që erdi fundi botës. Tani me pandemin dhe me Covidin thamë që erdi fundi i botës. Por Biblia na mëson që fundi i botës do vi kur të predikohet ungjilli në mbar botën. Kjo është përgjigja që Krishti u jep dishepujve, sepse në vargjet më lartë, dishepujt e pyesin Jezusin se kur do të ndodhin këto gjëra. Dhe ai u përgjigjet, kur të predikohet ungjilli tek çdo njeri. A ja kemi arritur këtë misioni? Jo. Kjo mision është i papërfunduar. Derisa të gjithë të dëshmojnë që Krishti është biri i Perëndisë. Është diçka jo normale me dishepujt. Për soditjen e tyre në qiell, ndërkohë që ata ishin të ngarkuar me misionin për të shkuar deri në fund të botës.
Ata mireshin me gjërat e kësaj bote, me tokën pra, dhe jo me qiellin. Thyrja e tyre e ishte të ishin të shëmtar, dhe jo sot ditësh yjesh. Ose si disa njerëz që presin fatin e tyre nga horoskopin. Po s'pan horoskopin në gazetë mëngjes ose në televizion, si do shkoj dita, por a përcaktohet kjo, kur Perëndia para se të krijonte gjithçka, kishte caktuar se si do jetosh çdo ditë, dhe sa do jetosh. Nuk është horoskopi që të tregon fatin. Davidi thot, mua fati më ka rënë në vëndet të mira, tek Zoti. Apostlit bërën di gabime. Ata shpresonin për një pushtet politik, dhe dyta, ata vështronin qiellin. Këto dyja ishin të gabuara, ishin fantazi të rrem. I pari është gabimi politikanit që ndëron të vendosë utopinë në tokë. Çfarë nuk premtojnë politikanët në kohë fushate? Utopinë në tokë pra. Besoj se të gjithë e kemi kuptuar premtimet e tyre. E dyta është gabimi fetari që ndëron për lumturi qiellore këtu në tokë. Kur Jezusi në një të kohë thot që do të keni vështërsi, do të keni probleme, në botë do të keni vuajtje, mundime, por mirni fuqi, sepse unë e munda botën. Fetarët nga ana tjetër flasin për parajsë qiellore, po besove te Jezusi, çdo sëmundje tënde dëshirohet. Po besove te Jezusi, gjithmonë do kesh sukses, nuk do kesh asnjë dështim. Po besove te Jezusi, ana tënde financiare do bëhet perfekte. Por të gjitha këto janë të rreme. Është një lumturi e rreme që kundërshton fjalën e Perëndisë. Vizioni i parë është tepër tokësor. Vizioni i dytë është tepër qiellor. Ata jo të kishin nostalgji për qiellin që kishte marrë Jezusin, por vizioni të punojnë të e të punojnë me dëmshurinë në një botë të humbur, e cila kishte dhe ka nevojë për Jezusin. Ti duhet të jesh dëshimtar i tij këtu në tokë. Ka një mision të papërfunduar. Detyra jonë është e pambaruar, sepse biri njeriu, na thot Luka te kapitulli 19, erdhi që të kërkoj dhe të shpëtoj të humburin. Ki është misioni jonë? Përsa ko një person nuk ka dëgjuar ungjillin, misioni jonë quhet i pa përfunduar. Dhe këtë detyr duhet ta përfundoj kisha ti, pra ti edhe unë. Fushat e misioni bërtasin i pa përfunduar. Cepat, vëndet e larda të çdo qyteti flasin i pa përfunduar. Arëtarët e familjes tënde, buri, gruaja, fëmija tënë, prindrit e tu, të afërmit tënë, shokët e tu, bërtasin misioni i pa përfunduar. Përderisa nuk dëshmon. Zërat e fqinjve tuaj bërtasin i pa përfunduar. Të dashurit tuaj bërtasin i pa përfunduar. Ndoshta dhe ti në shpirtin tënë, që nuk e pranuar Jezusin, je një mision i pa përfunduar. Dhe sot është dita e shpëtimit, thotë Krishti. Mos e ngurtësot zëmrën tënde. A je duke marë pjesë në kryerjen e misionit të pa përfunduar të kishës tënde lokale? Ku je sot me misionin e kishës tënde lokale? Përsa e përket ungjëllëzimit dëshmis, ku je? Në plazh? Në kafene? Shtrirë në shpi? Në Facebook? Në rrjetet sociale? Kshu ungjëllësohet? Kshu bëhet misioni? A je një dëshimtar pra? I Krishtit në fjalë dhe në jetën dhe në shoqërinë tënde, a banon frymë e shenjtë brenda teje? E para pra, Krishti na do që të jemi dëshimtarët e tij. E dyta, Krishti na do, Krishti është që ndron në të djathën e Atit.
Tani pra Krishti i ri në të djathën e Atit. Edhe kredoja e besimit këtë na mëson, se pas ngritjes në qiell, ai ul në të djathën e Atit. Është Perëndi gjithpushtetshëm dhe në duart e Tij ka gjithë pushtetin, si në qiell edhe në tokë. Krishti pra ka gjithë pushtetin. Është qëndje që ri në front, na thot e libri i zbulesës. Ai është Zot në prezencën e Perëndisat. Në të djathën e Tij. Por njëkohësisht është prezent edhe në tokë, në të njëjtën kohë. Sepse është Perëndi. Dhe si është prezent Krishti në të njëjtën kohë këtu në tokë? Nëpërmjet fjalës së Tij. Sa herë që ti studion fjalën e Tij, ti ke marrë dhënje me Jezusin. Dhe me frymën e Perëndis. Sa herë që ti vjen në kishë, ti ke marrë dhënje me Jezu Krishtin dhe ndjen prezencën e Tij. Sa herë vjen në kishë? Një shkencëtar, doktor ka shkruar, ata që vinë rregullisht në kishë rrojnë më shumë. Sepse kanë një marrëdhënie të gjallë me Jezu Krishtin. Sa herë mblidhemi së bashku, ne ndjejmë prezencën e Krishtit. Nuk e shikojmë, por e ndjejmë. Ku janë dy ose tre të mbledhur në emrin tim, aty do të jem dhe unë. Nxisni njëri tjetrin, thotë, të mbledhurit bashkë, thotë tek Hebrejt. Prania e Tij gjithashtu është tek sakramentet, të tryezës së darkës së Zotit, që morën pjesë. Është prania e Tij së bashku me neve. Edhe pagëzimi gjithashtu është prania e Tij. Sot në të djathën e Atit Perëndi Krishti vazhdon të punoj. Bën dy gjëra. E para përgatit vendin për të pranuar dëshimtarët e Tij. A je dëshimtar i Tij? A i të përgatit një vend. Në qofë se nuk dëshmon për Krishtin, atëhere Krishti shumë shpejt do të marri pranë vetës e Tij. Se të kalon një pun, po se ke përfunduar dhe po nuk punon, përgati valigjet. Në shpinë atit Tij ka shumë banesa dhe po shkojt ju përgatis një vend. E dyta, Jezusi ndërmjetëson për ne. Ndërmjetëson për ne pra. Ai është kryeprifti. Tek letra e parë e Timoteut kapitulli 2 vargu 5, në fakt një është Perëndia dhe një i vetëm është ndërmjetësi midis Perëndisë dhe njerëzve. Krishti, Jezus njeri. Një Timoteut kapitulli 2 vargu 5. Jezusi është avokati yt. Është avokati ynë. Prandaj edhe mund t'i shpëtoj plotësisht ata që me anë të Tij i afrojnë Perëndisë, sepse gjithmonë rron që të ndërmjetësoj për ta, thotë tek Hebrejnë 7:25. Tek Hebrejnë kapitulli 8 thotë që ai është kryeprifti ynë, që lutet për popullin e Tij. A je ti një nga ata persona që i afrohesh Perëndisë nëpërmjet Krishtit? Si afrohesh ti tek Perëndia? Nëpërmjet ritualeve fetare? Duke u lutur edhe duke bërë rituale fetare? Jo. Rruga për të Perëndia është vetëm nëpërmjet Jezusit. Ai tha, unë jam rruga e vërteta dhe jeta. Askush nuk shkon te Ati vetëm nëpërmjet meje. Është e vetmja rrugë pra. Kush është nëpërmjet syt? Kush është nëpërmjet syt? Vetëm Jezu Krishti ndodhet kudo. Njerëzit nuk mund të ndërmjetësojnë për ti. Këtu në tokë po mund të ndërmjetësojnë. Por pasi vdesin njerëzit nuk janë të kudo ndodhshëm. Vetëm Jezusi është i kudo ndodhshëm. Njerëzit nuk mund të shpëtojnë. Dhe nuk mund të përgjigjen. Jezu Krishti jeton në përjetësi duke të ndërmjetësuar për ne. E treta, e ardhmja. Jezu Krishti do të kthehet në lavdisë gjykatës i botës. Ngritja është siguria që Jezu Krishti do të kthehet përsëri në tokë, në orën e Tij. Dhe nuk do të vi si një fosh para 2000, siç ndodhi para 2021 vitesh, i varfër në krahët e Virgjëreshës Mari, por do kthehet me lavdi,
me qëllim për të gjikuar të gjallë dhe të vdekur. Perëndia, vëllezër dhe motra, ka një program hyjnor. Siç ke ti një program në jetën tënde, edhe Perëndia ka një plan, ka dhe një program hyjnor. Së pari është ngritja e Jezusit në qiell. E dyta, ardhja e frymës së Perëndisë, e frymës së shenjtë, personit të Trinitetit. E treta, misioni kishës që të dali jashtë për të dëshmuar. Dhe e katërta, është që Jezusi do të vi për sëri. Prandaj dhe Jezusi na tregon nëpërmjet shëmbulltyrave përgjegjësinë, detyrën që na jep. Rini zgjuar, thotë, derisa të kthehem. Shëmbulltyra e atij zotërisë të pasur që shkon në një vend të largët dhe ju lë shërbëtorëve disa denar, që kur të kthehet u kërkon llogari, të kujdeseshin për pasurinë e tij derisa ai të kthehej. Baza e gjykimit të tij do të jetë besimi tek personi dhe tek vepra e Jezu Krishtit. Ka shumë dëshi Perëndia botën sa që dha birin e tij të vetlindur, që të mos humbas kushdo që beson atë, por të ketë jetën e përjetshme. Perëndia nuk e dërgoi birin e vet në botë që ta dënoi botën, por që bota të shpëtohet prej tij, thotë. Ai që beson atë nuk do të dënohet. Por ai që nuk beson tashmë është i dënuar, sepse nuk ka besuar, thot, në emrin e birit të vetlindur të Perëndis. Gjoni kapitulli 3, vargje 16 me 18. A beson ti te Jezu Krishti dhe te vepre ti? A do të jesh përjetësish me të? A je gati në qofë se Krishti do të vi sot? Kja është gjëra në la Jezusi. Tek veprat e apostullëve kapitulli 1 dhe 11. Në la një mision të vargu 1. Në la një mesaj të vargu 3. Në la një plan të vargu 8. Në la një dëshmi të vargu 10. Në la një fuqi të vargu 11. Dhe në la një premtim që ajdo kthehet për sëri. A i ke marë frymën e Perëndis? Si e dinë qofë se kemi frymën e shenjtë? Nga fritët e jetës sonë, ose nga fritët e frymës së shenjtë, nga friti i frymës së shenjtë. Deri sa i, ne duhet të vazhdojmë të punojmë. Tregoj një histori për Krishtin kur u ngrit lart në qiell. Ëngjëjt u mblodhën dhe thi, dhe doni të dëgjoni një historinë. Dhe i drejtuan disa pyetje, njëri prej ëngjëjve i drejton një pyetje. I thot, kële posh për misionin tëndë? Dhe ajë më gëzim përgjigje dishëpujt e mi. Po në qofë se ata dështojnë nga katë tjerë? Në qofë se ata dështojnë nga katë tjerë? Jezusi u likotën dhe tha, nuk kam tjetër. Deri sa i të vi, ti dhe unë vëlla motër jemi pjesa e misionit të ti. Prandaj, ne duhet i shtrojmë i punës, ti lëm shikimet nga qieli, premtimi ti është që a i do kthehet. Si është dëshmia jo në familje, në punë, në shoqëri, në botë? Zgjohu nga të shikuarit lartë dhe nga gjumi i rehatis. Kjo botë nuk është shtëpia jonë. Kjo botë nuk është shtëpia jote. Nuk mund të ndjehemi si në shtëpinë tonë, për derisa na qarkojnë mëkatet e kësaj bote. A do doje të rroje në një shtëpi me mëkatar? Nuk do. Shtëpia jonë është në qiell, vëllezër dhe motra. Por Zoti këtu na ka dhënë një mision të përhapim mbretërinë e Perëndisë nëpërmjet Ungjillit, që sa më shumë bashkombas të jenë në mbretërinë e Perëndisë. Sa më shumë shqiptar të ketë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe ti je dëshimtar për të. Ai po vjen. Pyetja është, a je gati? Foli Krishti sot. I thuaj, Zot, unë jam mëkatar. Unë nuk kam marrë, unë jam një misioni pa përfunduar.
Unë kam nevoj që misioni të përfundoj brënda meja. Prandaj unë pendohem për mëkatet e mija. Dhe unë besoj se ti erdhe dhe vdike në kryq për mëkatet e mija. Dhe ti u ringjalle nga të vdekurit. Dhe je i ulur në fron. Eja në jetën time më ndryshozot. Më jep jetën e përjetshme, më bëj fëmijën tënë, më falë mëkatet. Lexo fjalën e ti. Sepse atëherë, unë të uroj që Perëndia i Trinitetit të zbulohet, të besosh dhe të bëhet dëshimtari i ti. Zoti të të bekoj. Amin. Amin. Ne të mbyllim me himnin, ne besojmë në Perëndin. Është kredoja e besimit, ne besojmë në Perëndin. Jezusit të shpalli i Zot. Emrin e Jezusit të shpalli i Zot. Zot Perëndiaj, kjo është dëshira e zemrës sonë, o Zot. Që qyteti im të mbushet me lavdin tënde, o Zot. Dhe të shpalli Jezusin, Zot. Lutem për të, o Zot. Dhe të falenderoj për Sarana Televizion për të mundësi, o Zot. Bëj që ata që na shikojnë, o Zot, ti të flasësh në zemrat e tyre. Frymëshenj ndërsa u predikua fjala tënde. Ti vepron në zemrat e tyre tani, o Zot. Dhe si u fritë shpëtimi dhe inkurajimi, o Zot. Dhe Perëndia i paqes që e ngriti nga të vdekurit me anë të gjakut të besëlirjes së hamshuar, bariu në madh të dhënve Perëndin ton Jezu Krisht.
Ju bëftë të përsosur për çdo vepër të mirë, që të kryeni vullnetin e ti duke punuar të ju, atë që është e pëlqyer për para ti, me anë të Jezu Krishtit, të cilit i qofë lavdi në shekuj të shekujve. Amin. Dhe tani i hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dashuria ati, dhe bashkia dhe uniteti frymës së shenjtë tani, jetë tani e për jetë me secilin prej nesh. Amin. Zoti na bekoj dhe një javë të mbarë të bekuar nga Zoti. Zoti bekoj dhe ti vëllezër.